Restaurimi i urës së manastirit të Zvërnecit, një nga pikat më të rëndësishme turistike dhe historike të Vlorës, është njoftuar nga kryetaria e Bashkisë së Vlorës Bruna Mersini përmes një publikimi në rrjetet sociale. Ndërhyrja e re synon në rikthimin në funksion të plotë të urës, e cila prej vitesh ka paraqitur problematika serioze në strukturë. Ura e rikonstruktuar në vitin 2017 me një fond mbi 300.000 euro, projekt që parashikonte edhe ngritjen e një muzeu, element që nuk u realizua asnjëherë. Me gjithë investimin, cilësia e punimeve rezultoi e ulët me kalimin e kohës, duke bërë që defektet të shfaqeshin shumë shpejt. Në vitin 2023, ura u dëmtua në disa prej segmenteve, duke u bërë e pakalueshme për vizitorët dhe banorët e zonës, madje dhe e rrezikshme. Sipas këshilltarit bashkiak Gjergjinika, kjo nuk është hera e parë që ndërhyet në këtë strukturë. Ai thekson se Zvërneci ka patur rikonstruksione të mëparshme, por problemi ka qenë gjithnjë i njëjtë, cilësia e dobët e punimeve publike në qytetin e Vlorës, të cilat nuk garantojnë një gjatësi të investimeve. Ura e Zvërnecit me infot e mia ka pasur dy rikonstruksione, një ka pasur në 2015 ndiku te 14 milion lekë të vjetra dhe tjetra ka qenë në 2017, në cilin atë rikonstruksion që do bëjnë 2017 atje duhet kishte edhe një muze që sot nuk është aktualisht. Mendoj se cilësia atëherë ka qenë shumë e dobët, cilësia e cila është bërë, dhe pjesë të rikonstruksionit të pjesës së urës së Zvërnecit unë kam paraqitur edhe në një kërkesë time si kryetari i grupit, që është pika 6 e kërkesës, për ta bërë rikonstruksionin e një ure, por gjithmonë ato ne do të shikojmë kur të na vi buxheti në mënyrë cili është projekti dhe cila është cilësia. Në qoftë se vazhdohet me të njëjtën cilësi, është e kotë që të hedhin përsëri fonde në atë urë. Duhet rritur cilësia, duhet rritur edhe pjesa, mënyra e parashtrimit të asaj ure. Mangësia jo vetëm të urës Zvërnecit, por mangësia me bashkinë ka qenë që çdo lloj projekti që ata tenderojnë, gjë në momentin që e tenderojnë dhe më mbrapa ata nuk e monitorojnë tenderimin dhe në marrjen në dorëzim ata e shikojnë që e marrin dorëzim gjëra të cilat me të vërtet nuk janë bërë.